Kuventi Maqedonisë së Veriut sot në fillim të seancës së 54 ka konstatuar dorëheqjen e ministrit të bujqësisë Arjanit Hoxha. Gjithashtu janë konstatuar dorëheqjet e zëvendës ministrave Arafat Çabani dhe Sedat Sulejmani. Dorëheqjet e tyre vijnë pas vendimit të lëvizjes Besa për të braktisur qeverinë, më njëherë pas rrethit të dytë të zgjedhjeve lokale. Përveç konstatimit të dorëheqjeve të ministrave dhe zëvendës ministrave, Qeveria ka filluar shkarkimin edhe të drejtoreve të emëruar nga Levizja Besa. Në seansën e sot me qeveria shkarkoj drejtorin e agjinsis për pun, Abdush dhe Miri. Ky post do t'i takoj bashkimit demokratik për integrim. Diteve në vijim prit të shkarkon edhe drejtor të tjerë nga Levizja Besa. Një pjesë të drejtorive që u thishë të kjo parti do t'i kalojnë alternativës. Alternativa do të marë edhe drejtori tjera, të cilat u dhejqeshin nga kuadrat të lesedamës ose bëdejisë ndër drejtori që do të udhejtë alternativa, janë me pëso fondu pensional, agjensia për investimet të huaja, transporti e kurudhor dhe të tjera. Brenda alternativës aktualisht po zhvillohen bisedime për zjedhen e kuadreve që do të udheqin këto drejtori. Edhepse një pjesë e emrave tashmë po përfliten, vendimin për fundimtar për të gjitha postet, do të amarë kryesia qëndrore alternativës, me njerë pasi të amarë miratimin e kryesis qëndrore. Lista me emrat e drejtoreve do të i qeverisë dhe prite që qeveria të emroj brenda pak ditëve.